do të vijmë me Partinë Demokratike, është momenti të ftuarit në radar dhe unë sot do të bisedoj në tryezë me zotin Ekeleda Alibeaj, ai është kandidat për deputet Partisë Demokratike në qarkun e Fierit, në krye të listës. Mirëmbrëmaz zoti Alibeaj, mirë se erdhët. Faleminderit është një zonë vështirë. Më tregop pak jo. si është atmosfera dhe situata. Si jo. Nuk është e vështirë ka qënë historikisht një bastionit të majtës dhe vëndi ku partia socialiste trajtua. merë mësë shumë të i deputese në shdoj qarë tjetër. Jo, e kanë trajtuar madje edhe në nërë fyëse si ambari votave socialiste. Do e kuptonë në dhe nëse sa fyëse për inteligencen dhe jo vetëm është për gjithë qytetarët e fjeri dhe gjithë qarkut në fakt. Gjithë e si jo ka fështër. produar më shumë A mandate për... se shdoj qarë tjetër, kjo është fakt. E, historia është dokumentuar, nuk kam asiloj diskutimi me këtë qështje. Atë të që farë unë prekë në gjithë qarkun, në fjerë brënda, malakasër, besoj, tu keni edhe bindjen që nuk është e tilë, Divjaka, lushqina, patosi, roskoveci, në them të gjë, në nëdhjetë qytetarë të fjerit, biznesmen, fermer, të papun, rini ajo që kanë gjellu, në fakt, spaku të të përtyre presin me e 25 prilit. Sepse, pakënajësia, zhgënjimi, fyre po të doni juve edhe 30 vjeqare e trajtimit pyre si një tuf pasu i pa vesh, pa dignitet madje, ka rritur kulmin. Do më besojëm dhe kam bindjen që qytetaria fjerake, gjithë qytetarët e qarkut në fakt, po presidinistë e përspillin, për të djerë, dufit se jo më lefin, reagimin dhe përdojnë djetit e tyren më në për përndryshimin me oh, pakjallë. Me, me këto që më thatë, në me thënë perceptoj si ku ju prisni të merë një djetë mandate, apo një më djetë që ka ja, dhënë synimin okay. partia socialiste dhe partia socialiste të, të mos këtas një mandat. Do të ishte gabimi më i math dhe kur se kam bërë dhe se do të bëjë një herë, edhe për atë të qëpartash pak më parë, ti trajtoja njerëzit si numra. E kjo është në fakt një shpreje e subkoshjensës në faktët së majtës, e cila e konsideron si numra, si një depozit njerëzish pa dignitetet dhe pa, si stash, pa syve pa vesh, për t'i konsideruar... Objekti, sa është objektivi juaj për të marrë, po objektivi, të një mandate, edhe në krasime dhe me që ta konsiderojmë vërtet ato që ta do të bëjë histori? Objektivi, u nuk e mas me numra, e thash, do t'ishte e pa edukat në aspektin politik, ti trajtosh njerëzit si numra. Objektivi, në fakt, është kë, që njerëzit të jepet mundësia, qytetarëve të firit, të jepet mundësia për të nëgjisuar po e posët se kanë dirë 8 vite, do të në atë të që qëfar kanë heqë në këtë, në këtë 8 vite ku kanë gjëndruar vetës në vënd, për të dhënë mundësia që të shprehin në mënyrë të lirëshme atë se qëfar kanë dirë këtë 8 vite dhe për të dhënë familjes së tyre, vete së tyre, shpresën, ndryshimin. Gjithësësi. Do t'jena ta që do t'a vendosin, Ne kemi vetëm detyrimin politik, po të duash edhe moral, për të ofruar qytetarëve të qarkut fjerë s'pari një plan ekonomik, social, për bujësin, për rinin, për arsimin, për moshën e tretë, së dyti për të ofruar dhe një vitrin njerëzish që do t'i përfajsojnë nesër në parlament, e fundit ngellet të kata. Në rebull. mësoj rebu. që kanë motive të forta të... që i gjenë, që i gjenë brënda shtëpjës tyre, brënda familjës tyre për të bërë ndryshim. Me gjitha të politika, sidomos në fushat e rektorale, është uh -huh. premtime, është program, është uh -huh. uh, uh, retorik, por është edhe logari numra, duam apo s'duam, sidomos pjesa e atyre që janë pjesë strukturave, i bëjnë logaritë e numrave, e bëjnë logarinë në teren, me mbështetësit e tyre me strukturat që kanë ngritur partit, si janë shpërndar ato, bëjnë një lojt deduksioni, sa mandate do të marrin këtu, sa mandate do të marrin atje. Po e ri për sëris dhe njerë pyetjen, 4 mandate në 2017, sa do një të merë një tani, ose sa është objektivi juaj? Po e për sëris, për sëri, do të ishte e pa denjë për mua, dhe do t'ishte i jo serioze dritur atyre. Po i rueni shifrave që më pas të do të duhet të analizon, jo, do qënë si bështim jo, nëse nuk arje? Jo, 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 jo absolutisht, të them këtë gjë, që do t'ishte, ju thash, e pak shilushme për këtë do, që të este dhe të orientohej në të bërit fushat, të të bërit premtime, si që dhe thatë, në nuk është të bëjmë premtime, në kemi plan të mirë të dyuar, prej dy vitesh kemi pasur kohë në opozit, për të mësuar pëse jo nga gabime tona, për të ofruar qytetarve të fjerit po e po, po edhe të gjithë Shqipërisë. Po, Shqipërist, nëse nuk i quani përmëtime, si i është një plan i mish studuar masash të cilat, jo vetëm në dinamik afat shkurëtër e afat mesëm, por që kanë dhe një besojmë ne e minë fushat, besojmë ne kanë edhe të, të themi karakteristikën, vishë tytin, për të qenë të absorbushme, të kuptushme për qytetarët, sepse identifikojnë problematikën dhe api zidhjen. Gjisesi, në se cilin sektor. Kër është, është në opozit, ka një objektiv apo një projekcion të gjërave që mund të bëjë kër është, është në qeveri. Dhe kër ndryshojnë më pas pozitat ever, et, dhe është në qeveri, disa gjëra edhe mund të shikur. lëvizin për shkakt të situatës që gjenë në momentin që merë dëtyrën dhe që nuk e kishtë të qartë në projekcioni që bëri kër ishte në opozit është fjalë e thënë edhe nga zotëria që foli pak më parë lurëzim bashka, ka thënë në mënyrë të qartë, diçka që askush nuk e ka thënë të pak të nderim tani. E para që është plan, i mirë studuar, dhe që është në erën si shpnja, është ajo qëfar është artikuluar risi në politikën shqiptare, në fakt shumë do duhet të jetë, nëse këj plan, masash, angazhimesh, nuk realizohet për gjatë këti mandati, ku ne besojmë që shqiptarët do të bëjnë ndryshimin e do të ne apin barën e qeverisjes, kruajt katë viteve nuk do dalin të kërkojnë mandat të dytë. Po do të thotë? Domethënë ju me siguri, ju artikuloni e me, siguri, me gojën plot. thënë dhe nuk i gruheni më. Mund, mund të ta përsëris edhe një herë. Përse? Se ka një arsye. Atere, Nuk po e them falmëri. Artikuloni qëfar do të ndodhi dhe me lukëzim bashën me Partinë Demokratike nëse nuk i piton të zëjë. Ja do të them, pa kaluar te kjo, pa kaluar të thotë, artikuloj me gojën plot për se të gjitha ato që janë perpiluar janë thurur ullje taksave, të vëshëja, sigurimin qëqërore, vendosja e pullus fiskale, rritja pensioneve, ullje të qmimit të naftës, ullje të qmimit të energjis, hapja vëndeve të punës për të gjithat të të papunë. Okay. Rikëthimi edhe njëherë i gjithë pjesës e shoqërisë, sidomos rinisë për të qëndruar këtu. A mund të bodin të gjitha efort, e fort e bujqësisë po flasë për firin, me që janë firit, jo. ku zemra e bujësist në Shqipërit, në, Shqip në no dhe pikërish në mëzëqe. Të gjitha këto janë të logaritua me majnë e holë të lapsit. Që mund të realizohen brënda një katër vitari. Ja do të të më tjetër. Nëse keni vërre, të gjitha këto planë, këj planë ju një këto masa, nuk tentojnë për të sugestionuar në këtë periut të shkurtë të, të fushatës, mëndjetë, e njerëzve që ndoshtë të janë një situatë vërtet të eksituar për shkakt pakrenësis. Janë thjesht dhe vetë masa të cilat i binden logikës së thjesht aritmetikore dhe ekonomisë ku jemi le. Të je bëjnë një pyetje, Një situatë që ne kemi partë të ndodhë dhe që gjasat janë, që as kush nga ne nuk e parashikon parashikondot që nuk mund të ndodhi edhe gjatë kohës që ju të jeni në qeverisje. Ja, nëse, nëse ju do t'ju kishtë ndodhur, nëse ju do t'ju ndodhë në mandatin që do t'merë një presupozojmë pas 25 prilit. Uh -huh. Ajo që ndodhi ramës në mandatin e ti të dytë. Dy fatke i sitëm dha, pandemia dhe tërmeti. A uh, do të kërkoni një mandat të dytë, po njësoj okay. me i den që nuk arritë do të taqoni planin dhe masat të e të logaritura në kushte ideale? B bjeri shkurt, do të thotë, a do të kërkojmë në justifikime? Sepse uh ajo qëfar juve thatë, qëfar juve thatë, në fakt tashtë në kanë dodhur. Logikisht, kanë dodhur, kanë, kanë qoftë edhe fatkesia natyrore, po them, e tërmetit, apo qofte edhe pandemija, dhe të gjitha këto plane, masash ekonomike dhe të natyrave të ndryshme, janë bërë duke marë prezent edhe gjëndjen aktuale, nuk është se është me nëse. Ju besoni që me rindërtimin ka ndodhë në një gjë, në durës e në rethirat atje ku të rmeti këtë ditit. Sigurisht, sigurisht, me sigurisht, sigurisht, tani, sigurisht që nuk ka bërë asgjë, sepse kjo është fakt, njëzit janë e komanë qadra nuk kanë mundësia së në shofin, në fakt, për shkak të situatës rëndë të, të dyre që janë. Pandemija ka rënë dhe ka plakosë dhe njerëzit vazhdojnë e ndë fatkejsisht, vazhdojnë e ndë fatkejsisht që të mjekohen në shpi për shkak të pandemijës po, po, me shifre nga 3 dhe në 5 milion. Po vaksinohen. Për... Po të zbresës në teren dhe të shofës një realitet tjetër. Dhe fakt e dhe për që time, në fakt, Para filu, pa filluar fushata, absolutisht dhe unë besoja që ndoshta fatkesia e madhe e plakosur nuk do ishtë në dimensione e kashtë në daja. Besom për këtë. Njerëzit sot, thjesht dhe vetëm, kur u bje fatkesia e pandemis, në shtëpit e tyre paguen nga 3-5 milion, pa pasur as pak edhe shpresën për të rimbursuar sa do pak për gjitha këto shpenzime, sepse të shkosh sot në spital, tash tashme shbër një bindje e madhe, e kanë thënë shpesh, nuk do doja ta përserisë këtu, po në fakt shkon me këmë të tua dhe këthe eshtë në arkivol. Kjo është shumë e rëndë. Po, dhe për këtë ka marë sistemi shëndetësor? Kusht do të kishtë e tjetër? Mm. Së paku mungon, ja të themun, së paku mungon ga dishmëria e sistemit qëndetsor. Së dy të mëngon, dhimë suria njërzore, u redi një qeveri, një qeveri e kërë bie në mënyrë të papritur në fatë kësi... Apo janë akuzat jo, për politikën? Jo, këto janë akuzat thjesht dhe vetëm për qeveri në... Dhimë suria njërzore, atyre që shkojnë në spital dhe dalin më arti voli, bje tjetë për mjekë. Dhimë suria njërzore, u shpesoj që ju e të mësuket të në rastit, këtë pasur të tila raste, kush ka pasur raste të tila, edhe që më shef nga po e kupton fare mirë, e kupton fare mirë. Êshtë është qeveria e pa dhimësur, apo janë ekipës në nësori pa dhimësur? Êshtë qështje e politikave, është qështje e administrimit të sistemi të shëndesor, është qështje në fund të fundi asaj logike të mbrapshin 2013-ën, nuk ta gjithë tjetër veç mjekësia falas. Dhe që nuk bëri gjithë tjetër veç e injektoj, ku do në fakt, po edhe në sistemi shëndesor, një sistem korruptiv, dhe as pak të dhimësur e përsëris edhe njëherë. Për më tepër, drama e madhe që ka ndohë sistemi shëndësorë është tjesht dhe vetëm largimi masiv i personelit. E dim këtë apo jo? E jemi në një situatë të tilë, ku ajo që farë thash pak më parë, fatkisisht është e vërtet. Sa mandate në fjerë? Njerëzit dhe duhet t'i konsiderojmë më së fundi mas 30 vitesh njerëz të cilët kuptojnë, njerëz që kanë dignitet, njerëz që do duhet tu flasësh me zëtë ullët, së paku këtë jemi duke bërë dhe ne, dhe këtu mund të them me gojën plot, që dhe ne kemi, kemi përmisuar edhe mënyrën se si do duhet bërë fushat me njerëzit. Nuk edhe Nuk ju pyës njerë. sa njerëz do t'ju votojnë, po ju pyës ndryshe, sa dhe deputet do të tronin parlament aq, në qarkun e fjerit? Aqë, sa qytetarët e fjerit do të bëjnë ndryshimin për vetën e tyre dhe familjen e tyre. Dhe këtu, bisoj e kuptoni. Jo. Ndryshimin. Ndryshimin. Ndryshimin është më shumë se 4? Ndryshimin është që pas 25 prillit, në qarkun firë, dhe jo vetëm në qarkun firë, por në gjithë Shqipërin, do të ketë një qeveri e cila sigurisht mëson, mëson në zjerë leksione nga e shkuara, në zjerë leksione nga situata e rënd, do të bëjmë maksimumin duke pasur njeriun, familjen, në qendër të vëmëndis. Ka demokrat që duan të adin dhe kanë nevoj edhe për, për stimul, për të kuptuar... Shdo demokrat... Zdo sa demokrat, është targeti mbi të cilin ata duhet të punojnë edhe demokrat, këto pak ditë që kanë betur dhe një 25 zetë e Që farë ju thoni atyre? Dhe, sa mandat? Ajo, okay, në, qfar, në televizion, basa retorika është me bukur. E kuptova. Aje që u them demokratve me seriositetin më të madhë, duke filluar që nga divjaka e duke vazhduar deri në madakasën në kofimet e mblenë, e kuptoni që është një qarki madhë, madje edhe nuk e a themë sepse, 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 sepse janë nuk është i tilë, sepse demokratët demokrat, në fakt, më, apo nuk jo nuk vetëm, jo vetëm demokratëve, demokrat, po a them edhe qytetarëve të fjerit, madje edhe socialistëve nëse do të dishë. Socialistët të ndërshëm që deri dje kanë besuar të kauza atyre, njerës të cilët vua një lojë si demokratët të njëjtën pa përgjishë të kësaj qeverisje, që nuk gjenë asistencës si më që u ikin fëmijet në emigrim, fermer të majtë dhe të djatë, po ndoshtë atë atë të cilët nuk e në parë në një herë të ashtësyshme për të votuar më parë tashmë presin tjeshtë. Janë socialist me vetëm, tesër partije? Apo janë socialist me nga ta me... qytetar që kanë votuar socialistët socialist të 2017? Socialist të ndeshëm, socialistë të ndeshëm me tesër partije që kanë besuar të kaos tyre, eshe drejta e tyre të cilët vuajnë të njëjtën fatkejsi që ka ardhur, jo prej zotit për ka ardhur, prej kse qeverjet pa bërgjeshme. Mos janë socialistë të nashur nga uh, nga objektivat që kanë pasur dhe si kanë realizuar dot. Janë uh, qytetarë të fjerit, të cilët nëse janë fermer, në të të vite nuk kam pasur asë një lojë mështetje, nëse janë biznesmen, fat e tyri i, i vetë një diri 25 pril, ka qenë thjesht dhe vetëm, ullë qepenin dhe vendosë targetin i jepet një qera. Janë familje të fjerit, gjysmës cilës ka nikur i ashtë, të jo një shifër fare tjesht për të kuptuar mm -hmm. dramën e madhe të cilën po prijeton, sidomos a i qarkë, është qarku i cili ka largime në këto 8 vite, prej 126.000 qytetarë të qarkut fjerë që nuk janë më në, qy... në qarkut fjerë. 26.000 prej të cilve janë kanë ardhur kërësisht në Tiran, 90 kusuri, pjesa tjetër përstaj janë jashtë... Kote. Dhe të kuptoj dhe gjithë tjetër. Dikur unë kam, e mbani unë kam kandiduar në 2015 në për bashkin, dhe një nga gjërat për cilat dhe ndjesha mirë në fakt, për fjeri në fakt, ishën dy gjëra. E para, në atë ko, deri në atë ko, biznesi fjerak ishte kontributori i dytë pas tiranës përshka të dimensioneve në bugjetin e shtetit. Janë njerës të cilët kanë kurajo, marrin risku e biznesit. E fjeri biznesit, njët për natyre në vetës i për marjes. Dhe së dyti edhe arsim dashës. Të dy ato element nuk eksistojnë më. Nuk kamë biznesit tjerë? Të mbyllura. Të gjitha? Në falimentë. Të të një shemë u të fajet tjeshtë, njësë u apërmënd shumë shkurt. Në qender të fjerit, në pjesën më të mirë të firit, në një biznes të vogull, dy pensionist prej 30 vitesh kishin një biznes, shistin bas ma lat, një gjithë të tilë. Metraje. Metraje. Pyta që i bëra ishte si po ju e cënë biznesi, sigurisht ajo që farë bëhet në procesin dherë më dherë, dhe pas e më thanë mirë, mirë, sepse janë vërtet dinjitos, më pas më thanë, që duke më pjëtur? A e di ti, më thanë, që unë marë pensionin 150.000 lekë, dhe zonja i me 100.000 lekë dhe nuk bëjnë një tjetër, vetë se pensionin ton e hedhin për të mbajtur qepenin largë të, të biznesit të tyre, sepse për ndryshe po falimentua, ne nuk e ngremë me qepenin. Drame madhe, në mes të fjerit, 30 vite biznes. E kuptoj, e, do të futemi pak të kanaliza e mënyrës e si do të luhet politikisht fjerit, duke marë parasysh rëndësin që ka si qarke dhe numin e mathë e mandateve që prodhon, numin e mathë e deputetve që qënë në parlament, do t'ju dëmtoj uh, muslim murizi me partinë e ti në qarku në fjerit, a i pretendojnë që ka i numër të saktuar vota, që nëse do t'ishit bashkë, do t'ishin vota për partin demokratike. No? Unë më të them që qështja e duke qënë se objektivi juaj është ti maksimalizoni qështja, qështja, qështja e zgjedhjeve gjithmonë ka qenë, dhe sidomos kësera dhe është qështje serioze shumë serioze dhe besoj... Zotin më vizin nuk është serios, askush, partijet nuk është, është serioze? Ta thash, është qështje serioze dhe me seriozitetin maksimal është kapur nga të gjithë qytetarë të thash, demokrat po e po, por edhe ata socialistë të deri djeshëm. Shë që kjo je përgjigje gjithë shkaje. Ka vetëm një të keqë në këtë mes që është dhënja fund e kësaj fatkejësie ju erdi shqiptarve në 2013 -në e në këndej dhe janë të fokusuar vetëm në këtë pikë. Ndryshimi është aji cili mban emblemën e partijës demokratike besoj tashme kjo është një bindje nga do, jo vetëm qytetit dhe firit. Jo një përgjigje për përgjët e në tima? U ju thashtë është që është i serioze. Nuk e kuptoj këtë përgjigje. E kupton? Jo. Do të e e kuptoj. E kuptoj qytetarët. E kuptoj qytetarët. Letë të shpresojmë që kuptojnë qytetarët. Kemi vënë në re ditët e fundit që krerët ose po themi partia demokratike në qarqet në ndryshmet të vëndit ka filuar të depozitoj pa dinës Një prej e shpjeri. Uh, keni depozituar dhe ju? Po, si është... 57. 57 për di. Do pa, duhet të mos shfruton të kjoj... 57 për di juve në fjerë. 57. është një fushat të, që po bënë... Bon, uh... Në prokurori të fjerit, të lushnjës dhe në spak. Qëfar uh, më, më ndje për mungesën e informacionit specifikisht, në me thëmë për qëfar kanë qënë këto pa di, mi shpjegon në kote shkurëtër nëse ke mundësje. Se janë shumë, 57. Punësime, okej, okay. regulli është, Nga 25 djetori deri në 25 pril, për shkaket e të ndryshimeve të bëra në kodin zgjedhor, për shkaket e të akteve të nëzirën e nga këj që zëja, ndalojt që fardolloj qeveritare e cila deformon për piqet të deformoj vullnetin e lirë qytetarve. Që fardoll? Punësime nuk lejohen bëhen punësime në të gjitha bashkit, ma dhe në ndërmarit më të mëdhaj, si që petroli, ju dini fare mirë që alë petroli është një nga më të mëdhaj. Në të për... punësimet fare? Po, e dyta. Pa ta njërë që përpresin po të punësohen? E jo, sepse në bazë dhe ligjit dhe akteve të këqëzës për ta lënë koshjensën në dërgjegjen e qytetarve për të zgjedhur lirë në të qliruar nga qëfar dhe loj influence e jashtme në mënyrë të papërshtachme, është vendosur kjo regullë. Së dyti, investime të cilat nuk janë parashikuar më parë në bugjetin e shtetit, dhe po ndodhë shpesh ku do në qarkur e fjerit, ku shef makina me qakull për të bërë rrugët të cilat e vite u lanë në rrugë, në fakt, për për e vjetë të lojë batute. Janë duke kërkuar dhe duke presuar prindrit e shkollave në presionin e notës e fmive duke marrë numrat e kartave dhe identitetit. Legalizime! Numrat e kartave të identitetit duke marim për notën e fmive? Duke i presionuar prindrit fmijet, dhe prindrit e tyre për shkak të notës. Nga drejtorët e shkollave në Lushnje, në Roskovec, në Fier, ka filluar të shpërndajnë ushqime, do më thënë, është gjëja më banale e përsëritur ushqime për pjesën më të varfër, më të ngratë, i jo vetë në kaxë, po duke përdorur edhe pjesën administratës e cila ka hequr gjithë shka nga kostumi i ligjit dhe është hedhur e tëra në të bërit vota për pushtetin të gjitha këto janë të dokumentuara prej nesh, e jo të vetëm të dokumentuara. Një keni quar dosje të plota, me fakte jo dhe me dokumenta. Filmime, video, gjitha dokument tjetër të marrë dhe të depozituara në prokurorit respektive ma dje dhe në spak. Po, në më ah. dhe për spak unë e kisha fjallën. Tani, po, unë kam një pyetje, duke që nëse ka filluar masivisht mh, në këtë fazë, të fushatës elektorale. është një lojmë strategjie partiz demokratike jo, serios, për të shtuar fushatës elektorale në... dhe këte element tjetër? Jo, apo ju keni ndërmën të qoni këtë qështje seriosisht dheri në fund? Në të ndishtë një, një dheri në fund? Që do të qkojnë dheri në fund, kjo është e sigur, dhe Detyrimi ju detyrimi i gjithë qytetari në fakt, si pas ligjit, si pas kodit procedurës penale, si pas kodit zjedhore, për ta bërë edhe më të thjesht për ta kuptuar, është që shef, një veprimtari, penalisht të qërtushme, po marë minimumin e asaj që farë mund të tingëlloj në veshën e gjo qytetari, do duhet të paracitet para agjensive e lijës batuose për të bërë detyrin qytetare dhe ligjore në këtë rast. A keni shpresën që këto këtërstvër... do t'jen hetime që do të t'ecin edhe do t'jen detyrimi, një domet në një për para 25 prillit? Detyrimi, apo do, ja, do t'gjasin dety... edhe um, për para sajtë? Um, um, Unë Duke marrë shkas, dhe i besoj tashkë në është bërë një njërë për gjithë shqiptarë, tashkë në historia famë keqe e dosjes 3-3 në ndodibër, e dosjes 1-8-4 në durës, e duke marrë shkas, edhe nga një qëndrim besoj konstruktiv, përbalë, po themi, institucionën e lisbatuse të drecisëre, është e udhës të testojmë, të testojmë, se si do tjetë reagimi në fakt në momentet të tila të eksituara si që janë procese zjedore dhe nuk kam më mirë, ty u thejnë një fakt tjetër, në ndryshimet e fundit, në paketën e ndryshimeve të fundit të kodit zjedorin bani mënd, në disa ndryshime në ligjim për prokurorin, në ligjim për policinë e shtetit, në ligjim për spakun, synoni thjesht dhe vetëm që ti ti pa isnin prokurorin dhe policin me instrumenta të me një vëmëndje të përqëndruar që sa her do të kishte tingëlim, sa do të vogël të këtyre ndërhyrjeve të pushtetit, indicje, ata të reagonin në mënyrë të mënyrë, kryesisht, termi ligjore është kryesisht, pra vetë ata. E me gjitha të, you ne kemi bërë, kemi bërë bër, diqka bër edhe më të fjesht. Duk e depozituar, një puna. duke depozituar edhe dokumentat, po temi dokumentat provues në këtë rast. Nuk duhet të nëzjerë, për momentin, nuk duhet të nëzjerë asë një konkluzion të përshpejtuar, gjithse si, unë besoj që, që qasja më mirë do të ishte kjo, se të bënd të detyru në vet. Ne kemi bërë detyrimin tonë, sigurisht për interesin tonë, ne jemi palë por dhe për interesi qytetarë. Në fund fundit, ajo që është vot, është së paku kapitali i gjithë zonjer, njeri ju. Edhe, sigurisht, edhe palve në, në betej. Ka një thirje të ditëve të fundit, që dukat si persistente nga ana e Kryeministri Trama për të thirur bashën për një bashkë qeverisje. Ma dhja i një farmyre e ka sfiduar, duke e vendosur në pozitat e një udhejsi apo një udhëndjekësi, nëse do të pranoj apo jo ofertën e Zotit Trama për të bashkë qeverisur. Uh, ju vetë e, e keni kaluar në një në përmënd që të ulini në një të në tryes të një uh, tavoline qeveritare, po themit kabinetit qeveritar, me në kra një kolegun tua që do të ishte një minister tjetër socialist. Kur? Pse? Kur? Pse? Kur nuk ka as një shpjegim. Kur? Sepse ajo se qëfar kanë hequr shqiptarët në këto 8 vite, ke qeverisja, detyrimi për të lënë familje dhe tyre dhe për tikur 450.000 shqiptar kanë ikur e jo për qef. Janë arratisur në këtë vënd. Qëmimet e larta, papunësia, mungesa e shpresës, depresioni, kemi shogjëri që është në depresioni, në Të gjitha këto janë thjeshtë dhe vetëm të generuara pikërisht nga kjo qeverisje me këta njerës që kur nuk do t'jen në kraun tonë. Nga kraun tjetër, Kryeministri sot apo socialistë të tonë që ka mjaftu e shumë argumenta për të bërë bashkë politikën shqiptare në këtë fazë që është Shqipëria, për të mbyllu njëre mirë kapitullin e pandemisë dhe për të plosuar gjitha to hapa që do t'i duen Shqipërisë në, shqipëris në këtë fazë që është për të hapur të rjezën e negociatave më bëhen. Nuk mjaftojnë argumenta për ju? Mund të zvarritet pa fund e pa mas. Kur s'ka për të ndodhur? nuk Kurs ka për të ndodhur, sepse ajo që ajo e sa po thatë tashmë, bashkëverisja, argumenta, kur s'ka për të ndodhur? për një arsye fare thjesht, nëse do të analizonit me pak qetësi, ajo se çfarë thot ai në me në, në kuptim është ai ka humbur. Dhe ndryshimi ka ndodhur. Shqiptarët kanë vendosur që qeverisia e nesër me, do të të mbas të ditësh, do të jetë e aleancës për ndryshim, do të jetë e opozitës bashkuar, e në këtë arsye, në këta arsye tim, nuk ka. Nëse dhe nuk, nuk do të fitoni zotëri ime, nuk ka vend as pak që një humbës, i cili ka shkaktuar vetëm të qëfia shqiptarve të mund të vinë një qeverisje më ne kur ska për të dëgjuar. Nëse ju nuk do të fitoni? Këtë dhe i vendosë i shqiptarët dhe shqiptarët kanë vendosur tashmë me somni për këtë. Besojmë për këtë, besojmë për këtë. Birë do të ishte në respekt ashtu si shë në filim. Në respekt, në respekt. Uh, ju referuat të dëgjith, atyre të prisnim datë 25 jo, prill. Jo, atër, jam bërë po thuaj se tre muaj në, që unë jam instaluar një qarku në pjerë dhe nuk besoj që kjo është ajo që far, uh, shqiptarët ku do e shifni nga do atër që farë shprejnë. Në këto tre muaj, edhe për që t'in kam parë që shqiptarët, si shoqeri që e emancipuar tashme, kanë vendosu të bëjnë ndryshimin, dhe ndryshimin në ndodhë në Sa deputet do të qojnë në parlament nga Partia demokratike shqiptarët? Aqësa do të bëjnë ndryshimin dhe do të bëjnë ndryshimin e thellë. Falem që ishte të më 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 më